Bashkimi Evropian dhe Gjermania kanë dështuar që me kohë të sigurojnë sasitë e mjaftueshme për vaksinim kundër virusit korona dhe këtë e pranojnë ndërkohë të gjithë, si në Bruxelles, ashtu edhe në Berlin, Paris dhe qendra të tjera europiane. E ditët e fundit me të dashur kemi parë një kaos të përgjithshëm me vaksinën AstraZeneca në Europë. Tani thuhet se deri në qershor do të futen certifikatat, pra një lloj dokumenti me të cilin mundsohet lëvizja e lirë e personave të vaksinuar dhe atyre që kanë kaluar sëmundjen COVID-19. Por të shohim pra gjërat një nga një. Këto pra janë temat të cilat do t'i trajtojmë në vijim. Në Gjermani janë vaksinuar deri tani vetëm pak më shumë se 10 milion njerëz, që do thot pak më shumë se 8%. Kaç janë vaksinuar një herë, ndërsa dy herë sa duhet, janë vaksinuar më pak se 4%. E situata nuk është fare më e mirë as në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Gjermania ka vendosur të premten, pra me 19 mars, që pas Pashkëve, pra në javën e 2 të prillit, të filloj vaksinimi edhe tek mjekët e shtëpisë. Por mjekët e shtëpisë do të kenë në dispozicion në fillim vetëm 20 vaksina në javë, një sasi pra simbolike e cila me siguri që nuk mjafton për një fushat të vërtet vaksinimi të cilën pretendon Gjermania dhe Bashkimi Evropian. Në veçanti kur dihet se numri i infektimeve në Gjermani po rritet prap dhe atë me një tempo të shpejt dhe prej javës së ardhshme sipas të gjitha gjasave do të rikthehen disa kufizime që janë hequr në fillim të marsit. Por ky vendim do të merret të hënën, pra me 22 mars, ndaj mbetet të pritet se cila do të jenë vendimet. Besueshmëria e njerëzve ndaj vaksinave është dëmtuar miqtë dashur shumë ditët e fundit, në veçanti pas kaosit me vaksinën AstraZeneca. Në Gjermani dhe në shumë vende të Bashkimit Evropian kjo vaksinë fillimisht u ndalua, e më pas me 18 mars më saktësisht, Agjencia Evropiane për Medikamente, shkurt EMA, rekomandoi që kjo vaksinë është e sigurt dhe efikase. Por miqtë të dashur, fakti është që nga kjo vaksinë ka pasur efekte të rënda anësore në veçanti me trombozën e ka pasur edhe raste të vdekjeve në Gjermani dhe në disa vende të tjera të Bashkimit Evropian. Por EMA thot se dobija nga kjo vaksinë është shumë e madhe se sa dëmet dhe efektet anësore, pra të cilat sipas mendimit të EMA-s janë të rralla. Sidoqoftë, vaksinimi me AstraZeneca ka vazhduar prapë ndërkohë, por do të duhet edhe shumë kohë, t'ju them të drejtën, që të rikthehet besimi tek kjo vaksinë dhe në përgjithësi të vaksinimi. Në këto kushte, Bashkimi Evropian ka propozuar këtë javë që deri në qershor të futet një certifikat digjitale për personat e vaksinuar dhe ata që kanë kaluar sëmundjen COVID dhe kanë krijuar antitrupë. Kjo certifikat pra do të mundsoj lëvizjen e lirë të këtyre personave në vendet e Bashkimit Evropian si dhe në disa vende të tjera që kanë pranuar këtë marrëveshje, pra që janë bërë pjesë e kësaj marrëveshje. Këtë dokument e ka propozuar Komisionerja e Bashkimit Evropian Ursula von der Leyen e unë në vijim do të përpiqem të përgjigjem në disa nga pyetjet më të rëndësishme që kanë të bëjnë pra me këtë dokument, sepse shumë kushtot se me futjen e këtij dokumenti të gjithë ne në fakt do të detyrohemi të vaksinohemi sepse do të ketë rregulla të ndryshme për udhëtime dhe për gjëra të tjera. Me këtë dokument miqtë dashur do të mund të pajisen të gjithë personat që jetojnë në Shtetet e Bashkimit Evropian, si dhe ata që kanë të drejtë të hyjnë legalisht në Bashkimin Evropian. Në shtetësia pra nuk luan ndonjë rëndësi. Këtë dokument mund ta ketë të gjithë personat që jetojnë në vendet e Bashkimit Evropian, si dhe ata që jetojnë në Zvicër, në Liechtenstein, Island dhe Norvegji, e të cilët e kanë pranuar pra këtë marrëveshje, kanë fjalën për këto vende natyrisht. Këto vende kanë rënë dakord mes vete që të pranojnë certifikata të lëshuar nga vende tjera të përfshira në këtë marrëveshje. Me këtë dokument vërtetohet vaksinimi me një vaksinë të licencuar në Bashkimin Evropian apo shërimi i një personi nga virusi korona. Vërtetohet pra që një person ka krijuar antitrupa. Me këtë dokument vërtetohet po ashtu se dikush ka bërë një test negativ ndaj koronas me metodën PCR ose një test të shpejt antigjenesh. Ndërsa të ashtu quajturat vet teste nuk pranohen.
por zgjatja e vërtetimit dalon, sepse tek testet dokumenti natyrisht që zgjat vetëm disa orë apo disa ditë. Ndërsa tek personat e vaksinuar dhe ata që kanë kaluar sëmundjen COVID, zgjat natyrisht shumë gjatë. Kozgjatjes do t'i kthejmë edhe një herë pak më vonë, por këtu të them se certifikata lëshohet në mënyrë elektronike nga autoritetet kombëtare të shëndetit. Pra, fjala për një dokument digital. Ndërsa, shtetet anëtare të përfshira në këtë marrëveshje mund të pranojnë edhe vaksinat kineze ose ruse, kështu të pak të thuhet në propozimin e Bashkimit Evropian, ndonë se vaksinat e Rusisë dhe Kinës deri tani nuk kanë ndonjë licencë nga Agjencia Evropiane EMA. Kjo është në fakt një prej pyetjeve më të rëndësishme, sepse personat që kanë një certifikat të këtill nuk do të kenë nevojë më të kenë një test negativ dhe nuk do të kenë nevojë të futen në karantininë. Personat me këtë dokument do të mund të udhtojnë lirshëm, pa problem dhe sipas dëshirës së tyre në të gjitha vendet e përfshira me këtë marrëveshje, pra në vendet e Bashkimit Evropian, si dhe në Zvicër, Liechtenstein, Island dhe Norvegji. Ky dokument natyrisht që nuk zëvendëson letër njoftimin apo pasaportën, por mundëson lirinë e lëvizjes së lirë. Bashkimi Evropian me qytetarët nuk ka përcaktuar deri tani se cilat do të jenë përparësitë e sakta për personat që kanë në dispozicion këtë dokument. Përparësitë do të përcaktojë pra secili vend anëtar i përfshirë në këtë marrëveshje. Në Austri, për shembull, thuhet se personat që kanë këtë dokument do të mund të futen në restorante dhe do të kenë përparësi të tjera. Në Greqi, këta persona do të mund të futen edhe në hotele. Në Gjermani, deri tani nuk ka ndonjë rregull, por së shpejti do të flitet natyrisht edhe për këtë çështje e unë me siguri që më njëherë do t'ju informoj. E më interesante është në fakt që rregullat e veta mund t'i bëjnë edhe shoqatat për fluturime, organizatorët e koncerteve, restorantët, kinemat etj. Pra, ato do të mund të vendosin vetë nëse do të kërkojnë të dokument për shërbimet e tyre, pavarësisht vendimeve të qeverisë, përkatëse që mund të krijojë në fakt një kaos. Kjo mundësi me siguri që do të krijojë pra probleme shumë të mëdha, sepse hap edhe mundësi që një shoqat për fluturime për shembull të kërkojë vërtetim për futje në avion, e tjetra të mos kërkojë. Por shpresoj se ky problem do të zgjidhet në javët dhe muajt e ardhshëm, pra deri në qershor. Ndryshe mund të ketë vërtet një kaos të përgjithshëm, e ky me siguri që nuk është lajmi i mirë. Kjo pyetje me që të dashur me siguri që na intereson më së shumti në fakt, sepse kjo ka të bëjë me personat nga Shqipëria, nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Komisioni i Bashkimit Evropian thotë se do të angazhohet që kjo certifikat të njihet në mbar botën. Komisioni do të ditur se do të kërkoj që të njihen certifikatat edhe nga vendet e tjera, pra në BE dhe në këto vende që kanë shkruar këtë dokument. Qëllimi është pra që të lehtësohen udhëtimet jo vetëm brenda kontinentit të Evropës, por edhe udhëtimet transkontinentale, pra në kontinente të tjera. Por rregulla të sakta deri tani nuk ka. Rregulla do të saktësohen në javët dhe muajt e ardhshëm, sidoqoftë Komisioni Evropian synon që ky dokument të futet në fuqi në qershor. E deri atëherë të gjitha 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian, si dhe vendet që përmenda pak më lart, duhet ta miratojnë këtë ligj, sepse fjala është pra për ligj i cili duhet të miratohet. E me këtë duhet të pajtohet natyrisht edhe Parlamenti Evropian. Deri tani me qytetarët nuk janë parashikuar të futen kontrollat e udhëtarëve në kufijtë jashtëm të vendeve anëtare, në aeroporte, në stacionet e trenave, në stacionet e autobuseve apo në rrugë. Kjo nuk do të thotë se nuk do të ketë kurfar kontrolli, por deri tani nuk janë parashikuar rregulla të sakta të përbashkëta unike për kontroll në të gjitha vendet. Këto rregulla, si dhe kontrollat dhe mënyra e zbatimit të rregullave do të përcaktohen prapë nga shtetet anëtare. E një prej mundësive është për shembull që të futen kontrollat e kohë pas kohë. Organizatorët e manifestimeve, shoqatat e fluturimeve, ajrore pra fjala, por edhe pronarët e lokaleve, pronarët e hoteleve, pronarët e kinemave etj. Mund të kërkojnë këto certifikata në hyrje në aeroplan, në salla, në restorante, apo në kinema, teatr dhe vendet e tjera.
Por, këtë e përmenda edhe pak më lartë dhe vërtet, personalisht, nga ky rregull kam pak frikë, sepse mund të krijoj kaos. Miqtë dashur, për fund t'i kthehem pra edhe një herë kohëzgjatjes së këtij dokumenti, të cilin e përmenda pak më lart. Vlefshmëria e këtij dokumenti për personat që janë shëruar nga sëmundja COVID-19 është përcaktuar në 180 ditë. Pra, personat që janë shëruar nga kjo sëmundje do të mund të lëvizin pa problem 6 muaj. Ndërsa, për personat e vaksinuar ende nuk është përcaktuar kohëzgjatja e certifikatit. Nërsa sa i përket personave të testuar, kohëzgjatja mund të jetë pra prej disa orësh e deri në disa ditë, varësisht nga lloji i testit natyrisht. Ndryshe, personat që janë vaksinuar mund të shkojnë tek autoritetet dhe të marrin këtë dokument, kuptohet jo më njëherë, por kur të futet në fuqi dhe t'i gëzojnë të gjitha të drejtat e tyre. Pra, fjala për personat që janë vaksinuar deri tani. Ndryshe, kjo certifikat do të hiqet më njëherë nga përdorimi në momentin kur Organizata Botërore e Shëndetit të shpallë të përfunduar pandeminë korona, sepse prej këtij momenti të gjithë do të mund të lëvizin të lirë si më parë. Unë personalisht në të rishpresoj shumë që ky moment të vijë shumë shpejt. Megjithashtu, deri tani thuhet se vaksinimi është vullnetar, pra. Por, këto janë rregullat dhe përparësi për personat e vaksinuar dhe ata që kanë kaluar këtë sëmundje apo kanë bërë teste. E ju vendosni vetë pra a doni të vaksinoheni apo jo. Ishin këto të gjitha që kanë përgatitur për këtë video me rregullat e sakta, do t'ju njoftoj natyrisht më një herë kur të miratohen në Gjermani dhe në vende të tjera anëtare të Bashkimit Evropian. Ndërsa me informacionet të tjera dëgjohemi së shpejti, sepse të hënën për shembull presin vendimet e reja për masat e reja në Gjermani, kur do të takohet kancelarja Merkel me kryeministrat e landeve. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe miru prafshin pra së shpejti me informacionet të tjera.